Gështënia e pjekur është produkti që kërkua më së shumti. Kjo në fakt është arsyeja pse të shtunën në bjeshkët e dyqanit u mblodhën shumë njerëz për ditën e gështënjes 2020. Ndër mysafirët më të hershëm është lideri i AK-s Ramush Haradinaj, që shikoi e shijoi prodhimet vendore të ekspozuara këtu. Ish kryeministri u interesua të mësoj më shumë për disa koshere bletësh. Me disa minuta vonesë këtu arrin ministri i Kulturës Vlora Dumoshi, e cila po ashtu i viziton standat me produkte e piktura. Para mysafirëve nga Kosova e Shqipëria, kjo premtoi se mbështetja e këtij festivali tradicional nuk do të mungojë. Bjeshkët e dyqanit janë shumë të pasura, kjo ka rëndësi shumë të madhe sepse edhe shumë familje e kanë kultivuar dhe kjo drejt për drejt ka ndikuar në ekonominë e tyre familjare. Mirënjohje për dyqanasit shprehu edhe kryetari i komunës Bashkim Ramosaj, kur mori fjalën para pjesëmarrësve, shumica prej të cilëve ishin pa maskë e as nuk mbanin distancë. Synimi është shpërfaqja potenciale dhe resurseve që komuna dyqanit i ka, kështu që më lejoni të falenderoj edhe pronost e dyqanit, edhe piktorët. E organizatorët tregojnë pse shënohet kjo ditë që si vjet u mbajt për herë të katërt. Kjo gështenje është gështenje e pyllit, do të thotë nuk është hibride, por është tradicionale, e cila vetë natyra e ka falë dhe qytetarët tonë gjithmonë janë kujdes për to. Me interesimin e qytetarëve në edicionin e si vjet, më janë të kënaqur prodhuesit. Kemi qitë dikun 5-6 llojet njallës, edhe alkohol, për polis, mirë ka shku dhe i stash. Në ngjarje si kjo nuk mungojnë as valle tradicionale, por që jo të gjithë i përcollën deri në fund ato.